Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Sot për ju kam sjell një recetë simitesh, të cilat unë kam mbushur me djath ose dhe me gjiz. Kjo është një recetë shumë e thjesht dhe pa dyshim shumë e shishme. Këto simite bëhen shumë kollaj dhe janë një ide shumë e mirë për mëngjeset tuaja për të shijuar së bashku me fëmijët dhe familjet tuaja. Le të fillojmë me procesin e përgatitjes. Për këto simite, në fillim në një tas qelqi do të hedhim një luk çaj me maja të freskët ose dhe maja të thatë. Gjithashtu në tas do të hedhim edhe një luk gjelle me sheqer, sheqeri përdoret gjithmonë për të aktivizuar majan. Këto simite përgatiten duke përdorur qumësht të vakët. Në total unë kam përdorur një gotë me qumësht të vakët, por në fillim do të shikoni në video që unë kam shtuar tek majaja vetëm disa lugë nga qumështi që unë kam përdorur total. Pra i kam hedhur vetëm disa lugë me qumësht majas për ta aktivizuar dhe pjesën tjetër të qumështit e kam shtuar më vonë. Gjithashtu tek tasi shtojmë edhe një të bardhë veze. Dhe më pas do shtojmë tek tasi edhe përbërësit e tjerë. Do të shtojmë gjithashtu tek tasi edhe mielin dhe në total unë kam përdorur 3 gota e gjysëm e miell. Kjo gotë që unë kam përdorur është gotë 250 ml-she, por nëse ju nuk keni një gotë të tillë, atëherë do të përdorni një gotë tjetër, atë që u ndodhet në kuzhinën tuaj. Do shtojmë tani edhe gjalpin. Unë kam përdorur rreth 100 gram gjalp, por ju mund të përdorni edhe më pak nëse keni dëshirë. Gjithashtu në fund do shtojmë edhe kripën. Krip do shtoni aq sa është edhe nevoja, por një lugë çaj mjafton. Edhe më pas të gjithë përbërësit do i përzjejmë duke përdorur duart, pasi në këtë mënyrë bëhet më kollaj edhe përzjerja e të gjithë përbërësve. Unë si që thasheve më parë, mielin e kam shtuar pjesë-pjesë, pasi në këtë mënyrë kontrolloj edhe butësinë e brumit gjatë punimit të tij. Brumin do e punoni me duar derisa të përfitoni në fund një brum të butë dhe që nuk ngjit në përduar. Sa më shumë të punohet brumi, aq më të mira dalin dhe simitet. Sigurisht, nëse dëshironi, këtë lloj brumi mund ta përgatisni edhe në mbrëmje dhe ta lini në frigorifer, dhe nëse doni që këto simite të përgatisni në mëngjes, fare mirë, brumi që keni lënë një natë më parë në frigorifer, e nxirrni nga frigoriferi dhe e lini pak në ambientin e dhomës dhe më pas përgatisni simitet, dhe sigurisht që simitet bëhen shumë të mira dhe në këtë mënyrë. Pasi kemi përgatitur brumin, brumin do e lëmë të pushoj në një ambient të ngrohtë, derisa të dyfishohet në masë. Dhe ndërkohë që brumi vjen, ne do të përgatisim mbushjen për të mbushur simitet. Për mbushjen e simiteve mund të përdorni gjiz ose edhe djath të bardh, si që kam përdorur edhe unë. Djathë që unë kam përdorur është djath me krip, prandaj dhe nuk kam shtuar krip gjatë kohës që kam bërë mbushjen. Gjithashtu unë për të bërë mbushjen e simiteve kam përdorur edhe pak majdanos të freskët, por kjo është totalisht në dëshirën tuaj, nëse dëshironi mund të mos përdorni fare majdanos. Djathin e bardhë kam shtypur me impirun dhe aty kam shtuar edhe majdanozin e grirë imët dhe më pas të gjithë masën e kam përzier dhe kam lënë gati për të mbushur simitet. Pasi brumi ka ardhur dhe është dyfishuar në masë, brumin do e ndajmë në kuleç të vegjël dhe më pas të gjithë kuleçët do t'i hapim me duar dhe do t'i mbushim me masën e djathit të bardhë ose nëse nuk keni djath të bardhë, mund të përdorni fare mirë edhe gjizë. Këtë recetë në fakt kisha shumë kohë që i kisha menduar ta sillja tek ju, pasi njëra nga vajzat që më ndjek në kanalin tim më kishte kërkuar një recetë simitesh me gjiz. Dhe unë për këtë arsye po e sjell edhe sot për të gjithë ju këtë recetë. Nëse dhe ju dëshironi që unë të sill disa nga recetat që ju preferoni më shumë, atëherë mund të shkruani te komentet edhe dëshirat që ju keni për çfarë do recete që dëshironi që unë të përgatis dhe ta sill me video në kanalin tim. Ndërkohë që përgatisim simitet, ne do të hapim furrën që të nxehet në 200 gradë Celsius dhe do e lëmë furrën që të nxehet në mënyrë të tillë që kur të fusim simitet, furra të jetë gati për t'i pjekur ato.
Pasi kemi përgatitur të gjitha simitet, i vendosim në një tepsi ku kemi shtruar letër për pjekje, dhe si për simitet do t'i lyem me një të verdh veze të cilën e tresim me një lukë qumësht. Pra do përzieni të verdhën e vezës që kemi lënë që në fillim, ku përgatitëm simitet, me një lukë qumësht ose dy lukë qumësht, dhe do të lyem simitet sipër. Pasi lyem simitet me të verdhën e vezës, do t'i gërvishtim pak simitet me anë të një piruni. Kjo më tepër për një pamje më të bukur në fund, por sigurisht ju mund mos e bëni fare këtë proces. Lyra me të verdhën e vezës i ndihmon simitet që të rrinë të buta edhe pas pjekjes. Më pas do t'i lëm simitet që të pushojnë për rreth 20 minuta, dhe pasi shikoni që simitet kanë ardhur, i fusim për të pjekur për rreth 20 minuta në 200 gradë Celsius. Dhe pas 20 minutash i heqim dhe i keni gati që t'i servirni. Do të shikoni në video se sa shumë të buta këto simite kanë dalë, edhe se sa shumë të mira që duken dhe në pjesën e brëndshme. Unë ua garantoj që këto simite dalin shumë të mira, shumë të buta, si që shikoni dhe vetë, dhe ka një shije shumë të mirë. Janë shumë ideale për çajin e mëngjesit, mund të shoqërohen me çaj, me qumësht, me perime, me çfarëdo që keni në shtëpi, por gjithashtu mund të shoqëroheni edhe me çajin e pasdites dhe jam shumë e sigurt që do t'ju pëlqejnë. Kjo ishte pra të dashur miq dhe receta që unë kisha përgatitur sot për ju, një recetë shumë e thjeshtë me shumë pak përbërës të cilët gjithë i kemi në shtëpitë tona dhe që fare mirë mund t'i përgatisni për mëngjeset me familjet tuaja apo dhe nëse do të bëni piknik me familjen tuaj apo qoftë edhe në fundjavë. Unë falenderoj shumë që më ndoqët edhe në videon e sotshme. Bashkë do dëgjojmë sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju bekatoft të gjithëve.